ka një ngjarje të ngjashme që ka ndodhur në Serbi. Është helmuar kryetari I komitetit musliman Zulkovic, është helmuar dhe u tha që ka vdekur për shkaqe natyrale, është ekzumuar në fund vitit kaluar dhe tani kanë dalë ato analizat laboratorike që është helmuar. Sepse këta kanë të njëjtën metodë që përdorin për individ të caktuar dhe në territore të caktuar për të krijuar destabilitet. E kuptoni se çfarë do të thotë që një personazh I tillë në rajonin e Sanxhakut, Novi Pazarit, ku ka një shumicë myslimane, të dalë që është vrarë nga autoritetet shërbimeve sekrete. Do të thotë një destabilizim total midis myslimanëve dhe ortodoksëve. I biri në fakt e ka thënë këtë gjë. Pra që pothuaj jemi të bindur që nuk kemi. Fillimi ishin dyshime dhe më pas po. Ne historinë e imamit e kemi nxjerrë në ABC-n e mëngjesit sepse e lidhnim me macen që nuk I lëvizte nga varri. Po, dhe përfshirje në fakt të shumë besimtarëve pati një numër të konsiderueshëm të besimtarëve. Tani flitet për helmim ushqimor ose helmim të natyrës tjetër, pra janë gjetur metale të rënda. Dhe ju thon dhe I biri thotë që është bërë zhvarrosje e trupit. Ma dje kemi dhe një reagim të zëvendës kryeministres Kosovës që përfaqëson komunitetet dhe që është e të njëjtës familje Zurkovic. Dhe ajo thotë që kjo është e tronditse. Dhe më dhe një gjithë shka që pëndohë është tronditse.